Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites. Do të jemi në pjesën e parë me një vajzë e cila konsiderohet si një Ermonel e dytë. Rovena Xhelili është një talent i lindur, ajo është një nga zërat më krenar që ne kemi në teatrin e operas dhe baletit. Ditën e sotme do të jemi me të për ta njohur pak më shumë. Sa kaq në pjesën tjetër të emisionit do të jemi edhe me një 6 vjeçar i cili tashmë është futur në industrinë e muzikës, ai ka tërhequr vëmendjen edhe në rrjetet sociale për shkak të performancave të tij, ka publikuar këngën e parë Gucci Mane. Sot do ta kemi në studio, do të flasim edhe me Enion për këtë pasion të tij për të përkushtuar në muzikën në rap. Sa kaq në pjesën e fundit do të ndalemi pak tek qendra komunitare, një qendër e cila ka në fokus pikërisht ruajtjen e traditave dhe kulturës shqiptare, Vatra. Ne do të jemi me kryetarin e shoqatës për të kuptuar pak se si janë përgjigjur shqiptarët në Belgjikë aty ku edhe është ngritur kjo qendër dhe sa interes kanë akoma për të ruajtur identitetin shqiptar. Mirë, unë në këto momente duhet të jap me njerë mirë se ardhjen Rovena Xhelili, sepse është bashkuar në vizionin e pasdites. Mirë se vjen, është shumë kënaqësi Rovena të përket në studio. Kënaqësi është dhe për mua dhe faleminderit për ftesën. Unë e thash në fakt të konsiderojnë si një Ermonel të dytë, po e nisë që këtu, si të bën të ndihesh fakti që të krahasojnë me Ermonelën? Atëherë, për vetë faktin që më kanë quajtur Ermonela Vogël, për mua shumë frymëzuese, por rruga drejt punës së saj sigurisht është jo e madhe, por shumë e madhe. Por gjithsesi është një nder, sepse në fund të fundit Ermonela është një krenari për të gjithë ne, shqiptarët, kudo në botë, sepse na përfaqëson në mënyrën e saj më të mirë. Ajo që është e pamohueshme është talenti që ti ke. Fakti që në çdo shfaqje tënde disi të emocionosh publikun që është në sallë. Unë dua që ta nisim nga fillimi. Si ka nisur i gjithë pasioni, kush e zbuloi talentin tënd dhe si vendose të futesh pjesë e kësaj industrie? Atëherë, e para që ka zbuluar, le të themi, talentin tim, mendoj që ka qenë nëna ime. Hapat e parë ka nisur patjetër në shtëpi si për çdo fëmijë që këndon, argëtohet nëpërmjet ekranit të televizorit. Dhe më pas, në momentin që ne jemi spostuar nga qyteti Peshkopis në drejt Tiranës, nëna ime vendosi që për mua do ishte më e mira që të merresha me muzikë. Edhe prova disa gjeni, le të themi, dhe spikata në muzikë. Mund të përmend që zysha ime e parë ka qenë Zina Zdrava, që jam shumë falenderuese sepse ka qenë ajo indicia e parë për të futur muzikës operistike. Dhe një fakt në fakt shumë interesant është fakti që tani jam në mësime ose në dëgjime, sepse ne këngëtarët kemi gjithmonë nevojë që dikush tjetër na dëgjojë për një vesh të dytë, le të themi. Është vajza e saj, Ulfiana Aliaj, me cilën marr her pas herë edhe këshilla edhe është shumë interesante ndonjëherë se si flitet jeta me njerëz që gjithmonë kanë patur një ndikim në rrugëtimin ton. Duhet të thënë se talenti patjetër që zbulohet, por nga ana tjetër të vendosësh edhe vetë të jesh pjesë e kësaj industrie, nuk është e lehtë. Si ka qenë edhe për ty nga ana tjetër që të zbuloje edhe talentin, por edhe të doje të përshtatesh? Ka qenë një pasion i hershëm, sa vjeç e ke qenë ti? Atëherë, pasioni ka qenë shumë i madh në fakt, që fëmijë kam filluar të merrem, kam filluar rreth klasës së 4 duke u marrë me muzikë, por drejt operës ka qenë zysha ime, siç e përmenda Zina Zdrava, që më ka mbështetur për t'u futur gjinisë operistike. Por është zhvilluar me kohën, do të thënë momentin që unë vendosa të futem në lice, në atë moment ka filluar me të vërtetë që ta dua operën dhe të mos heq asnjëherë dorë, le të themi, nga kjo lloj muzike. Kush ka qenë personi që të kanë mbështetur më shumë, të paktën në hapat e parë? Përveç pedagogëve, ku mund të përmend edhe profesor Agim Duron, sopranën Mariana Leka, patjetër që mbështetja më e madhe mendoj që ka qenë familja ime, nëna ime, në gjithë rrugëtimin tim. Ka qenë gjithmonë pro për mbështetje edhe për të gjithë gjërat që unë kam dashur të bëj. Patjetër që ka qenë mbështetje, pra shkose edhe ka vendosur që do të fusë në këtë rrugë, sepse kur jemi fëmijë ndonjëherë se dim edhe cila duhet jenë zgjedhjet e duhura. Ti ke edhe një histori të dhimbshme, Roben, duhet thënë, me familjen tënde, sepse i ke humbur prindrit kur ke qenë e vogël, apo jo? Si, sa vjeç e ke qenë? Kam qenë në klasën e parë, kur unë kam humbur babain, edhe të them të drejtën, nuk kam kujtime shumë të mëdha në lidhje me këtë, sepse është ajo mosha shumë e vogël. Por nëna ime ka qenë një mbështetje shumë e madhe, ka qenë nën dhe baba në këtë rast, dhe mbështetje shumë e madhe kam pasur dhe familjen, pra gjyshen edhe tezet, sepse jemi një familje, le të themi, me njëri tjetrin, dhe kjo ka qenë mbështetja më e madhe.
Dhe nëna ime më ka bërë që të mos e ndjej ndoshta edhe mungesën e babait në jetën time. Mami është gjithmonë pjesë e performancave të mia në rreshtin e parë, duke duar trokitur, është edhe kritikja më e madhe ndoshta në këtë rast sepse është gjithkohës në kontakt me mua edhe. Po si ndihet ajo sot? Se patjetër që duar trokitje të qenurit në sallë tregojnë edhe krenarinë që ajo ka patur, sepse ka qenë siç e the edhe ti mbështetja më e madhe, apo jo? Si ndihet një prind të ketë një vajzë si Rovena që ka këtë talent? Tani ta them unë, ndoshta nuk është momenti i duhur për ta thënë, por mendoj që ndihet. E ndjej që sa herë që unë performoj, është ndjej një lumturi tjetër, më jep edhe mua një energji tjetër, sepse ndihet krenare për çfarë unë po bëj dhe për çfarë unë po jap. Rovena, është e vështirë të jesh në këtë zhanër, siç është edhe muzika operistike, në Shqipëri të paktën? Mendoj që është e vështirë, por me këmbgulljen edhe me dashurinë që neve tregojmë ndaj punës edhe ndaj artit, mendoj që çdo gjë bëhet më e lehtë, sidomos kur ke dhe një mbështetje nga institucioni, nga këngëtarët që janë aty, që na mbështesin të rinjt, me këshilla, me mundësi. Që mendoj që nëse me të vërtetë do profesionin edhe punën, ja del edhe ja del. Cilat kanë qenë ato që janë këshillat që një nën ka patur më shumë merak për Rovenën, nëna jote në këtë rast, në momentin që ti ke vendosur që ti jesh pjesë e muzikës operistike profesionalisht, po them, jo vetëm në pjesën e shkollimit. Atëherë këshilla e saj kryesore ka qenë fakti që thoshte gjithmonë do të merresh me muzikë. Domethënë çfarë do që do të bije në jetë, gjëja kryesore është që ti do të jesh në skenë duke kënduar. Ndërsa këshillat e tjera është që gjithmonë ti jesh pozitive, ti jesh të shfaqesh mirësi ndaj të tjerëve dhe të brendësosh çdo gjë për të dhënë më të mirën. Vështirësitë më të mëdha që ke patur në këtë rrugë, cilat janë? Pavarësisht se ndonjëherë patjetër vështirësitë të bëjnë edhe ti jesh më e fortë, por që ndonjëherë shënjojnë apo jo. Si ka qenë për ty rruga jote? Si do ta quaje? Atëherë unë do ta quaj veten me shumë fat, sepse gjatkohë që unë kam qenë në universitet, kam ndjekur her pas herë shfaqet në teatr, edhe puna ka qenë shumë e madhe. Me të vërtetë që ka qenë një punë kolosale, le të themi, sepse për të gjithë artistët duhet të jenë gjithmonë në formë, duke u mbajtur, duke punuar dhe përmirësuar, dhe mendoj që fal punës ja kam dalë më lehtë ti kaloj vështirësitë dhe peripecitë, sepse në çdo fushë mendoj që ka vështirësi, le të themi. Sigurisht. Nëse do e ktheje kohën pas, ka ndonjë gjë që do ta bëje ndryshe në rrugëtimin tënd? Nuk mendoj që ka diçka tjetër? Jo, nuk mendoj që ka diçka që do doja ta bëja ndryshe, por ajo që dua të bëj ndryshe në vazhdim është që në çdo herë të dal edhe akoma dhe më mirë për të përmirësuar dhe për të shfaqur më të mirën e vetes. Unë nuk e di se çfarë mund të bësh më mirë, sepse të paktën ajo që ti shfaq gjithmonë në skenë është një talent jashtëzakonshëm, por patjetër çdo kush ka edhe stërvitjen dhe atë që është përgatitja që ka kur del në skenë. Rovena, ka njerëz të tjerë të cilët janë pjesë e familjes tënde dhe që këndojnë apo je e vetmja? Në familjen time jam e vetmja, mamaja ime pra ka qenë që ka pas një talent në të kënduar, nuk ka pasur mundësi për ta zhvilluar për shkak të rrethanave, për shkak të qytetës, së vogël e tjerë, por vetëm nga ajo mendoj që talenti ka ardhur nga ajo dhe pastaj duke ajo nuk ka pasur mundësinë për ta zhvilluar vetë dhe ka pasur një dëshirë shumë të madhe që këtë gjë ta gjej tek unë. Por tashmë është edhe mundësia nëpërmjet gjeniut të madh që të ndjekë ëndrat, kështu që ndoshta mund të jetë një nga konkurrentët nëse ka talent në sezonin e radhës. Pse jo, do ta konsiderojmë si mundësi. Unë duaj që të ndalemi pak edhe tek ajo që unë e ceka pak më parë, shpeshherë ti je pjesë e muzikës operistike, besoj nuk është e lehtë në një terren si Shqipëria. Ke menduar ndonjëherë që mund të fokusohesh në një muzikë tjetër, siç mund të jetë muzika pop, rap apo këngë të tjera, qoftë edhe popullore, duke qenë se janë më komerciale? Atëherë, në momentin që unë jam vendosur, në fillim e kam filluar me muzikë të lehtë, si gjithë fëmijët, edhe kam qenë në dy edicione të gjiniut të vogël, dhe pastaj, në momentin që u kanalizova drejt muzikës operistike, nuk mendoj që do të ndryshoj si gjini. Nuk jam kundër asnjëherë çfarë lloj muzike, çfarë lloj rrymë, sepse të gjitha kanë të veçantat e tyre, por mendoj që do profilizohem dhe do mbetem në këtë profil vetëm në gjinin operistike. E ke provuar ndonjëherë të këndosh qoftë edhe balada? Të ka kërkuar ndonjëherë qoftë edhe familja jote, nëna jote në këtë rast të dëgjoj duke kënduar balada? Kur kam qenë edhe për zërin që ke duket sikur do të shkonin shumë. Kur kam qenë fëmijë kemi kënduar le të themi këto lloj këngësh, të gjitha llojet e këngëve, por me kalimin e viteve nuk jam praktikuar më le të themi në anën e muzikës së lehtë.
A të ndimon, apo të avrështirëson punën? Fakti që të krahasojnë edhe fizikisht, Mermani, në sëpse edhe ngjashmëria është shumë e madhe, duhet të thënë, jo vetëm për zërin dhe talentin që ke. Atëherë, fizikisht, po e pranoj, sepse ma kanë thënë disa veta në fakt, çështjen e ngjashmërisë fizike, kështu që, por me të vërtet që krahasimi me të, për mua është shumë frymëzuese, por gjithashtu më vendos dhe mua përpara një përgjegjësie për të dal gjithmonë edhe më mirë. A ka vepra të cilat të frymëzojnë më së shumti, dhe që ke më shumë qef që ti performosh Rovena, bëhet dot një ndarje e tillë për një soprano? Të gjithë këngëtarët e muzikës operistike kanë rolet e tyre specifike që kanë dëshirë të këndojnë, që janë dhënë mundësia për të kënduar dhe rolet që i planifikojnë në të ardhmen për të kënduar. Sigurisht që ka, nuk mendoj që këngëtar që nuk ka një rol specifik. Për mua është roli i Gjildës nga opera Rigoletto, që shpresoj që në vazhdim në karrierën time ta vendos si debut, sidomos në teatr, ku kam gjetur një mbështetje shumë të madhe në fakt, sepse kam debutuar në disa role, duke marrë parasysh që kam vetëm 2 vite gjysmë, 3 vite që jam pjesë e teatrit, edhe mendoj që por çdo rol që neve marrim dhe performojmë është më së veçantë edhe brëndësohet brenda nesh, sepse punojmë për një kohë të gjatë me të dhe bëhemi pjesë e asaj opere, atij karakteri. Duke qenë se emri jot tashmë polakohet si një nga sopranet më të talentuara në Shqipëri, a ka një ëndër tjetër, një ëndër më të madhe që ke dëshirë ta realizosh në këtë pikë që je? Një ëndër më të madhe nuk kam, sepse kjo ka qenë ëndra më e madhe në fakt që të bëhem një këngëtare dhe të lënë një emër të mirë, të lënë një gjurmë të mirë. Por puna është shumë e madhe, kështu që kam nevojë akoma që të mësoj, edhe të përmirësohem, edhe të bëj akoma dhe më shumë gjëra. Rovena, ti je shumë modeste dhe unë e shoh këtë gjë, unë shpresoj shumë patjetër që ti të kesh shumë suksese në këtë rrugë. Nëse do të vinte një ditë mundësia edhe për të larguar nga Shqipëria me performancat e tua dhe me zhvillimin e karrierës tënde diku tjetër, si do të ishte? Do të ishte një zgjedhje e kërkuar, e dashur, e lehtë, apo do ta kishe të vështirë ta liesh Shqipërinë? Unë jam gjithmonë pro për të ndenjur në vend, edhe për më tepër që kam pas mundësi, le të themi, shumë të mira, kështu që jam patjetër gjithmonë e hapur ndaj mundësive të reja, por jo për të larguar, për të shkuar, për performuar, patjetër që po, kudo që të më jepë mundësia, por jo për të larguar për gjithmonë, le të themi, sepse në fund të fundit performimi në teatr, në teatrin ton, ka një magji tjetër. Je në vendin tënd, ke ardhasit e tu, edhe flet gjuhën tënde me të gjithë njerëzit që të rrethojnë, si në backstage, si në studio. Kështu që mendoj që teatri është shtëpia ime e dytë, le të themi. Kështu që kam pasur mundësi mjaft të mira, le të themi, për të bërë edhe masterklase edhe jashtë, të ndihmojnë pa tjetër për të rritur profesionalisht, por me të vërtet që në vëndin ton jemi më mirë, mendoj. Pa tjetër, po a ka një skenë që dikush në moshën tënde, në këtë pikë të karrierës, e ndërron që tjetë pjesë e asaj skene dhe do donte ta shihte veten? Si funksionon për një soprano? Skena që neve ndërrojmë më shumë, pa tjetër ka skena në botë ka pa fund nga më të mdhaja, por mendoj që të gjithë neve që në momentin që futemi në shkollë, ndërrojmë për të kënduar në skenën e teatrit kombëtar të operës dhe baletit. Dhe mendoj që kjo është një kënaqësi shumë e madhe, nderë, le të themi për mua, sepse këndoj me këngëtar shumë të mirë njohur që i kanë dhënë shumë asaj skene, edhe neve jemi frymëzuar në kohën që kemi qenë student, jemi frymëzuar duke i parë në përshfaqjet e tyre dhe tani unë i kam krah vetes dhe ndihem më shumë se sa krenare për gjithë rrugtimin. Për arritjet që ke patur deri tani. A ka një frymëzim, Rovena, në këtë pikë që e ndjek edhe she si frymëzim, flas paktën nga muzika operistike? Ka emra pa fund të muzikës operistike që i ndjek gjithkohës, shoh mënyrën e tyre të performuarit, të kënduarit, këshilla që ato japin, përpiqem të ndjek sa më shumë masterklase, koncerte, kështu që nuk mund të vendos një emër specifik, po kemi shumë emra, sidomos edhe të muzikës shqiptare, si që është Ermonella, si që është Emir Pirgu, edhe plot emrat të tjerë që na kanë krenuar neve dhe i kemi si një pikë reference edhe frymëzimi për t'ja dalë gjithsesi në jetë.
Dhe duke qenë se po flasim jo vetëm për Emanuelën, por edhe për masterclasset, që duken si një nevojë e jashtëzakonshme edhe për vetë ata të cilët janë pjesë e këtij tregu të operas, duhet të thënë. Debati ka qenë shumë i madh në momentin që Emanuela vendosi që të vinte në Shqipëri për të mbajtur atë që ishte masterclassi i saj. Si e ke parë reagimin që patën të gjitha mediat, por edhe qytetarët, po nga ana tjetër edhe vetë Emanuela që duke se pati një mungesë të asaj që priste, apo jo? Atëherë, ajo mendoj që priste një gjë pak më të madhe, më ndryshe, ku të kishte shumë pjesëmarrës edhe sallat ishte plot, por për mua ka qenë fat, për vetë faktin që në hapjen e parë të Akademisë Teatrale në Teatrin e Operës dhe Baletit, isha dhe unë pjesë e saj. Po. Edhe mendoj që ishte një rrugë shumë e mirë, edhe për ne ishte fat që ishim në atë masterclass për të marrë sa më shumë nga Emanuela, jo vetëm në anën teknike, por edhe në anën njerëzore, le të themi, sepse ishte një njerëz shumë human, edhe shumë mbështetëse, le të themi. Ishte gjithmonë që nëse unë ja kam dalë, tregonte gjithë vështirësitë që ajo kishte kaluar dhe thoshte nëse unë ja kam dalë, patjetër që mund t'ja dalësh dhe ti. Kështu që kjo ishte një shtys shumë e madhe për të gjithë të rinë se e kuptoj. Pra, më le të kuptoj që ti ke qenë pjesë e masterclassit, ndërkohë shumë të tjerë kanë preferuar që mos të jenë, pavarësisht se Emanuela është një emër i ngritur tashmë që patjetër na ka bërë krenar edhe përtej Shqipërisë. A qëndron ai debati i madh që u bë për mungesën e personave që duhet ishin për ta ndjekur? Si e ke parë ti? Mendoj që e mira do kishte qenë që të kishte pasur sa më shumë, sepse marrim eksperiencë nga njëri tjetri. Por është një çështje zgjedhjesh, mendoj, kështu që nuk mund të themi që ishte mirë apo ishte keq. Secili zgjedh vetë për të përfaqësuar veten kudo që shkon, kështu që është diçka që është më shumë se sa komplekse, mendoj. Se thjesht një që ishte mirë apo ishte keq. Gjithmonë ka vend për përmirësim, gjithmonë ka vend për diskutim. Kështu që a mbajnë shpesh dhe a janë të nevojshme këto masterclasse, Roven, për muzikën në tërsi, por kryesisht për operën? Mendoj që janë shumë të nevojshme, sepse çdo këngëtar i ri, por jo vetëm, ka nevojë që të përmirësohet dhe mëson shumë nga masterclasset. Unë jam shumë pro masterclasseve, ne në teatr do të kemi edhe masterclasset të tjera, do të jetë besoj një nga qershori, Emanuela do të kthehet përsëri në tetor për një masterclass të dytë, kështu që mendoj që është një rrugë shumë e mirë që është shtruar në teatr për çështën e masterclasseve, për të na rritur neve profesionalisht. Si përgatitet një soprano përpara një shfaqje? A ka një regjim që ndiqni? Si veprohet? Ne përpara një shfaqje përpiqemi që të kemi një pushim, le të themi, të mirë, sepse duhet të jetë i gjithë trupi në funksion të vokalit. Në momentin që shkojmë për të bërë gati, bëjmë grimin, bëjmë ushtrimet e nevojshme që neve si fizikisht, ashtu edhe në kordat vokale, që ne i quajmë vokaliza. Ndonjë pasazh të vogël për rikujtim ose diçka dhe më pas kalojmë në shfaqje që mezi e presim, le të themi, sepse janë emocione që duhen përjetuar dhe duhen shijuar. Po, mirë, ajo që më ka bërë gjithmonë përshtypje është mënyra se si arrini të mbani mend çdo tekst të mundshëm. Shpeshherë nuk janë as në shqip, kështu që më duket shumë e vështirë si ja del një soprano që të përshtatet edhe me gjuhë që ndoshta nuk i njeh, apo jo. Atëherë, në përgjithësi, në gjërat që neve këndojmë, patjetër që i dim se çfarë këndojmë, i përkthejmë, i kuptojmë dhe i brëndësojmë të gjitha, kështu që nuk është për ne nuk është e vështirë, sepse çdo gjë është notë, frazë, muzikë edhe mendim. Ndjenjë dhe del e gjithë gjëja. Po sa kohë duhet në tërësi për të përgatitur për qoftë për tekstet, por patjetër edhe për atë që do duhet këndoni? Mendoj që për 2-3 muaj mendoj që një shfaqje vendoset në sken me të gjithë komponentet e vetë, duke filluar që nga ne që fillojmë të studojmë partin, bashkimi me të gjithë trupën, më pas kalojmë në provat e regjisë, pas provave të regjisë kalojmë në provat muzikore dhe pastaj deli gjithë rezultatet në sken në një shfaqje të vetme. Teksa ne çdo kush ka atë rrugëtimin e vet në fusha të ndryshme ku vendosim të fokusohemi, kur e kthejmë kohën pas ka gjithmonë momente që i konsiderojmë si më emocionuese, si momente që nuk do i harrojmë kurrë. Cili është momenti jot më i bukur? Momenti më i bukur, mendoj që ka qenë një nga rolet që unë kam debutuar në teatr, roli Adele, ku ajo personifikon një pastruese në një shtëpi, dhe është le të themi si kleçka
e të gjithë historisë që lëviz personazhet. Dhe më pas ai shkon në një ballo ku kthehet në një zonjush të bukur me fustanet mondane dhe mendoj se ka qenë një nga rolet kryesore për mua që më ka bërë të ndihem mirë sepse ka pasur të dy anët e performancës. Dhe ke parë edhe publiku ndoshta më afër për atë që ke dhënë. Po, sepse ajo është e vendosur në një operet nga Die Fledermaus, pra La Curicinata se përkthyer në shqip, edhe është edhe shumë komike, ka pasur edhe tekst në shqip. Cu publicul este gender më pranë nesh. E ka kuptuar edhe më mirë, pa tjetër. Roven, në këtë pikë që je, duke qënë se ëndra jote është bërë realitet, si që the edhe ti, a ka një qëllim tjetër, një qëllim i radhës i Rovenës në këtë pikë? Qëllimet nuk mbarojnë, mendoj se çdo herë që vendosim një qëllim, vendosim një tjetër pak më të largët, edhe role më të mëdha, role më të bukura, dhe pse jo mundësi si këtu edhe jashtë. Një personazh i cili do doje që të ishte në krahun tënd teksa të vesh në skenë një vepër, ka? Qoftë edhe i huaj. Nuk mund të them ndoshta një emër, sepse do ishin emra le të themi të mëdhenj edhe nuk do doja që të vendosja një emër fiks, por me çdo që këndojmë për krah në skenë është magji. Sepse skena është vetë magjike, kështu që çdo njeri që neve kemi për në krah, në anë, është me të vërtet kënaqësi të punosh me këngëtarët. Roven, unë të falenderoj shumë që të kisha në vizionin e pasdites, si që thashe me sigur që rruga jote do tjetë shumë gjatë dhe sukseshme, të falenderoj edhe njerë. Ju falenderit shumë juve. E të shkujem në këto momente në publicitet dhe rikëthejemi vetëm pas pak.